Sa më madhe në fakt ndiqin ambulatorisht dhe rastet më të komplikuara, pastaj kryesisht bebet e vogla, të cilat shpeshherë bëjnë bronkiolite apo përfundojnë edhe në format të pneumonive intersticiale, duhet hospitalizohen edhe është pastaj i pashmangshëm shtrimi në spital. Ka pasur fluks ama apo? Fluksi ka qenë i lartë, mund të them që pediatria në spital, po. Po sigurisht ka qenë i lartë, edhe në ambulatore edhe në urgjencë ka qenë fluksi i shtuar në periudhën e janarit. Kemi shifra, ndoshta vizita, apo shtrime pak në spital, një përshime të prafë. Një këndu me sondajë? Unë mund të them që numri vizitat e këne ka shkuar 50-60 në ditë caktuara. Në ditë caktuara në periudhën e janarit. Ne vazhdojmë të jemi në këtë situatë edhe në këtë ditë para të shkurtit. Tani që temperaturat janë ftohur në fakt. Të shtruar, ka një... Për sa fëmijë flasim? Këtë nuk di ta them për sa i përket pjesës spitalit, po di që urgjenca dhe pediatria ka qenë plotë dhe shpeshherë ka qenë problematike shumë edhe shtretërit, në mungesë të shtretërve atje, që do të thotë që numri ka qenë i lartë. Bëj një kombinim edhe me vendet e tjera të Europës. Doktoresha